Una e com vem dos meus prédios que há meio uma, só uma primeira. Eu me ando a por barco, não sei se me chefe diz que há para eu. Ai, bolin, falei-me dele. Um brain, mrena, no barco. Como a nova hoste minha. Passadimos um carro forte, mas nem como a nova. Como a nova, íamos com o tênis sujo aí com o ela íamos com o tênis restaurante com Hunger Book, chumira com o Booker. A mão que estou no que di, aí am com como novo, a cu am com. Pô, pensei se como novo am com. Se essa gota é o bano, que até me veio, tá da folha, a primeira com. A cu que tipo um bano barco. Pipa que se bucas por barco. E aí, se tinha sido folha, eu não tinha sido atacado. E a zero zisht lima në në du me full diçka me juve, me shprej me. Se unë jam mësu me juve njës. Edhe pak, edhe fulla. Gen zë, okë, Fatime, faleminderit. Që edhe pak edhe Anisa me full, seriozisht e kam. Edhe ka me bo su kërë janë njësa loj fitësat. Bismillah. Qem, o banën 4.000 vete. Po mas mas që bëqë të gazmer. Lem të fullim. Për shëndik të njës. Unë jo malësur, ja. Ju e dini se unë e përime, unë nuk di me rajt, as di me shpifa sen. Puna e këtyne foto e fejesa që po marrëni nuk është e vërtet. Edhe pse e ku ma exageru pak, ma shumë për me më besu ju mua. Po e dini se e di që e kini pos menen herë ashtu herë kështu. Edhe po du me kalëzu se nuk është e vërtet. Me rajt nuk ju kom rajt, po vetë se kom desht pak me qitë vetën ta me më pozit që kisha pos qef me kon a i her, edhe që s'ka me kon kur, se normal jeta ka një her t'i bjen plët sene, edhe që ki qef me i provu dhe sene edhe i provën ma mirë vetë se sa me dikan. E kështu që une nuk jam feju, nuk jam martu, as kur gjosë që jam lidhe me kërkan. X personit të juroj fat dhe lumëturin e jetë, për shkak se une kur gjotë kej që s'kom pos për tina, as kur një jersë diqka, po une për veti, jam single edhe besoj si nështë anë e herë a ka me dollë në i djollë me jëllë në bollë se di ama në për momentin jam single edhe nështë a ka me zgota një jetën qështa ama une që të sene dishta mi bo për një arsye i kom bo njërë, se unë prime e kom do shatë personë dhe i kom di që kam i bo që të sene me ta e ju vetë. Për që ta, ja kom nisi kom bo që të sene, edhe kom do shtë me shku edhe të frizirka, me bo make-up shumë tronë, edhe mu vesh me velo e krejtë. Po, nuk deshta ma shumë me egzegjeru këtë sen, deshta me jashpjegu këtë juve, si unë, thjesht,
i kom dije këtë sene për me bo me qatë person, po ka një arë dikush nuk është që... Nuk është njëri që mundet me dosh dikush që shëdën ti. Unë personalisht që kërkaj folje krejtve juve, se e ku më egzageru pa këtë sen, po unë me imi a shpjegu krejt, për shembull, videot që i kam postu. Dhe më thonë, jo e keni po duren, mas pori se jo kon pa lesh, se këta djemë të kanë pak lesh në përdur. Dhe më thonë, unë jam kom një shuqe të em, aja është kon një shuqe që ka ushtru fitness e kështu sene, edhe e bëj këtë duren ashtu si djallë, edhe vetë kom posë që e fashtu me bon. Masa një në kjo puna e Bright to be, ato sene t'i komplika një erë, ato në farë këtu me në gjitë edhe ato kështu. Ka një erë i kumbli edhe i kumbëmori i kumbë fëtë. Qa dit jam e nëreq për me dollë, edhe kom dollë kom shku të labinët Tahiri edhe pse shkuva pak me vënisë. Kër jena kom me Liburnin, kër jam kon me Liburnin, me angër dork, e po që kishim bo rezervim dikush ato qa po di u kon fejesa, ku me di qka, e kon bo qatë foto dhe me thonë e tavolines, që ish kon e rezervume, kon pos shef këtu sene, dhe me thonë, këtu sene unë i kom e ndru me një djallë që ju e dini se kush u konaj, i kom e ndërru krejt këtë sene me ta dhe su bo. E për që ata deshta mjo kalzu seksisht dhe sene që vërtit i kisha ndërru mi pas edhe që nuk u bo. Edhe s'besoj që i kanë më bo në i herë për shkak se ditë sudit nuk ka dashni. Jo e dini fort mirë, edhe nuk e di nëse ka në ideal me më ndryshu në e hermenja. Veç i shola zoti dhe në e her bot mirë. Unë e për vetë ka me vazhdu TikTokin si gjithmonë, si gjdo herë, ajo malësuria që ka me bo me ushti me kish, unë më nuk ka me pas në i sen që me ro malësuria në si për të keqë, edhe unë për vetë, jo më një një fortë mirë se kush jam e qka jam, edhe ju e dini se se cilin person që e kam post këtu në live i kom marr krejt fojet ose që me thonë kitë fojet e njerëzve i kom marr une përgjësi veç me dollë ata mirë e une me dollë qajë malësurja e keqë. Mëni me thonë gjithë shka njerëz, mëni më shumë, mëni me thonë gjithë shka, po unë e tjeshtë deshta me kalëzu se unë i komendru do sene me një person, edhe që nuk muna me pas me asë një person. Derit me tani me kërkan. Unë kur dashëroj shumë, kështu që nuk na shkoj, nuk ishte ajo dashni që kishë mujtë me përjetu të njëjten dashni, po s'kena që me bo njerëzë, nuk shkon, për me jena kon, si nota me ditë, nuk jena përputh as pak, edhe nuk e kina vazhdu më shumë.
Știu ce, unde ești Ibona, ce tu seme păr... păr... ce... i comendrum me pas me dikan. Edhe besoj si ta që jina të sharum për këtë ras, për këtë ndodhi, për këtë gjona. Edhe kështu që une atë not që e kom qitë si jam brejt të bi, atë notën e jam kon me një nej të knoq, nuk kam pas kur far neje, kur që far brejt të bi, as kur gjo. Thjesht, o kon ashtu që e kom di se du me bo me dikën një tin se ku kuni mi zërt. Edhe zërt ja ka njës me mblu. U disht me shpreje me kalzuki të sen një se përim me pëminini dhe zërt s'kan mujt me mojt gjithë këtë mlef në përbark. A më ndash kuptane, o më ndash shonë, o më ndash shishdëni. Une, kitë sen e kumë ba që kisha mujt me endru me një person. Po në të vërtit nuk ishtë aje dashni që muna me pos me dikon une si person. A une jam gabim, a njerëzit që jam të dish më mdosht muhe. Nuk po di qka me vazhdu me full ma shumë për kitë sen. A e martu ma qëra, e se a martu së për mërkur. Edhe kështu që dërë kjo famën me vujt me depresion, anina knina, ju zemë, s'kon vakt. Top Channel ka pëlloj min, malësurja, single, e rehat. Ka orë një ku e keqe për njëve njërës, për të dy gjinit, orë një ku shumë e keqe. Se tash ma shumë i dujnë senat materiale, se son... njërzimin. Ma shumë e dujnë dhe djem kirin sësa femnen. Femnat ma shumë e dujnë likin sësa ty e bërekin. Unën, pasha rëpt, unë edhe pse kam shak, nuk e kam që du me livdu, ama unë që t'jam dhe këto kesh me vedjet e tina. Ani këtë që i ka qit për Big Brother, o zëtë, o zëtë. O zëtë, ma në i se ditën. Njerëz, une i ka përshke me ungër buk, a mo që ta shta pëthët ka jeni fe ju apet, ju përshëndet ka leni mirë, një më bramje, ku ku thuj. Qyre mëre, ki që i ka më treste më thuj. Si jam fe ju, jam single. Ju përshëndet ka leni mirë,